Në hyrje të shëtitore Stavlandja, së fund mi bje në sy një zonë rrethuar, ku së shpejti pritet të nisin punimet për ndërtimin e një hoteli 15 katësh. Ndërko, ideja më e fundit e kryeministrit Edi Rama në lidhje me zhvillimin ekonomik të Durrësit, ka të bëjë me ndërtimin e një lungomareje në plazh. Sipas tij, shëtitoria ose lungomarja, siç emërton kreu i qeverisë, do të fillojë nga ura e Dalanit dhe do të vazhdojë deri te godina e njohur si Kavalishentës, në 3 km vijë bregdetare. Punimet pritet të fillojnë në vjeshtë. Rikualifikimi i shëtitorës Stavlandja, që ndodhet përgjatë vijës bregdetare të qytetit, mbar një sëri problematikash. Një projekt i rilindjes urbane që la të pakënaqur qytetarët, por te deklaratave entuziaste të kreut të qeverisë që i shoqëruan aso kohë punimet, por që duket se është në funksion të ndërtimeve pa kriter. Pas qytetit është rada e plazhit, ku sipas deputetit Rama duhet të përgatitet një kolpo ekstra, konkretisht ndërtimi një shqiponje në det me shumë mundësi prej betoni. Mendoj që duhet ta përgatisim edhe një kolpo ekstra, ta bëjmë një ndërhyrje në det siç është Palma ose siç kanë bërë më të tjerë, por ta bëjmë një shqiponje në det që të jetë zonë turistike. Do duhet ta gjejmë një pikë dhe ta përgatisim një shqiponje të madhe që të jetë të vendosur e ndërtuar nga aja që zhëja e re komplet. Edhe aty bashkia mund të nxjerrë edhe përfitime. Po duhet për këto kjo vjen në shfas tjetër, por si fillim për një shqiponje do të bëjmë në det që duhet nga... Zona më kaotike e Durrësit, ku vërtir të gjesh disa metra katror të lirë. Në disa raste, themelet e lokaleve apo pallateve janë vetëm pak metra larg bregut të detit. Megjithatë, duket se betoni nuk do të ndalet.